Fajnë një gazë, Dimante. Përshëndetje gjithë, faleminderit shumë që erdhët. Leonit ju njoftoj që në qendrën e numërimit dhe të rezultateve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duke vazhduar të zbatojë vendimet e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për të rinumëruar vendbotimet të caktuara, ashtu si që ka vendosur ky institucion pas ankesave të kandidatëve të subjekteve të ndryshme politike. Gjatë ditës së djeshme kemi filluar me numërimin e votave me kusht dhe sot në mesditë kemi përfunduar me numërimin e votave të cilat kanë ardhur nga jashtë vendit. Kështu ka qenë vendimi i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, pra për të rinumëruar vetëm votat e kandidatëve të subjektit politik AK. Në vazhdim Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duke numëruar vendbotime të tjera sipas vendimeve të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Në përgjithësi janë 134 vendime, në përgjithësi janë 134 vendbotime për të cilat ka vendosur ky institucion, pra PZAP-ja, që të rinumërohen dhe 7 të tjera janë me vendim të KQZ-s. Pra, janë gjithsej 141 vendbotime të cilat do të numërohen apo rinumërohen këtu në qendrën e numërimit dhe të rezultateve. Ajo që ka është rëndësishme është se ky proces pritet të përfundojë së shpejti pasi bëhet fjalë vetëm për rinumërim të votave të kandidatëve të ndonjë subjekti politik, pra kemi rinumërim të pjesërishëm dhe nuk kemi të bëjmë pra me rinumërim të plot, i cili do të na merrte kohë disa orë. Pra po flasim për rinumërime të pjesëshme dhe një vendvotim në raste të tilla zakonisht rinumërohet brenda një kohe fare të shkurtër. Nëse ka ndonjë pyetje. Sa i përket rezultateve, qoftë të numërimit të votave me kusht, votave nga jashtë vendit, të cilat janë rinumëruar këtu në QNR, apo edhe rinumërimet të vendvotimeve të tjera, natyrisht se rezultatet e tyre do të publikohen në një kohë sa po ato të janë të gatshme pasi të përfundojnë të gjitha procedurat që parashihen në QNR, sepse ato të dhënat të cilat merren pas plotësimit të formularëve të rinj, do në kohë dërisa të vynë sërish në sistem, të gjenerohen dhe natyrisht se KQZ-ja do t'i publikojë në një kohë optimale. Faleminderit shumë.